që disbursohen... Ministri i Ekonomisë dhe Financave, Delina Ibrahimaj, në Komisionin për Ekonominë dhe Financat, ku miratua në parim vetëm me votat e mazhurancës për buxhetin shtetit 2023 dhe paketa fiskale, bëri të ditur se gjatë diskutimit në përnend të buxhetit, do të sanksionohet edhe alokimi i fondit të BE-s për energjinë. Kemi marrë lajmin që nga Bashkimi Evropian do të alokohet një grant prej 80 milionë euro për mbështetjen për energjinë elektrike, i cili nuk është i pasuruar në buxhet dhe kur të bëjmë rishikimin nën për nën, do duhet që ta pasurojmë dhe këtë element. Totali IPA-s vjetore do të shkojë gjithë mbështetje buxhetore për energjinë. Nuk ishte e parashikuar më përpara IPA vjetore? Do më thënë nuk është fond shtesë, është fondi normal që ne do merrnim, po është dedikuar për energjinë në këtë rast. Dhe unë mendova që është parashikuar sepse është IPA e vitit të ardhshëm. Këto fonde futen në buxhet në momentin që janë mbështetje buxhetore dhe në momentin që merret konfirmimi për mbështetje buxhetore. Jo nëse janë aplikime për projekte të cilat nëse janë Ministri të Linjës në buxhet futen si mbështetje me TVSH për IPA treshin në shpjesë dhe paketës fiskale. Ne nuk do të parashikojmë kosto lokale, pasi kemi kërkuar që fondet me financim të huaj të përjashtohen nga TVSH-ja. Pra, kjo është arsye pse nuk janë të parashikuara në buxhet më parë dhe do duhet që të futen. Vendimi i Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë për alokimin e energjisë e mbështetjes IPA tre të Bashkimit Evropian duket dhe një reagim ndaj akuzave të ngritura nga Konfindustria, e cila vinte në dukje se në parashikimet buxhetore nuk ishte vendosur asnjë fond për përballimin e krizës energjetike.